Moti keq bën kërdin në vend, pezullohet sërish lundrimi në Vlorë, ja si paraqitet situata. Si pasoj rreshjeve të shiut të cilat kam pushtuar vendin ton prej disa ditësh, situata në qytetin e Vlorës raportohet se është e qetë. Ende në disa fshatra të Selenicës kam mungesë energjie, ndërsa lumi vjos është në nivelin 4.7 metra brenda shtratit të tij. Mësohet po ashtu se mbetet i pezulluar deri në mbrëmjen e sotme lundrimi pranjet e peshkimit.